Agjencia e Institutit të Sigurt Imeve në Pugradec për 3 muaj ka ofruar shërbim online për shkak të pandemisë e cila prej ku mbar vendin. Për këtë arsye është dashur që të punojnë me dyert të mbyllura. Në datën 1 qershor është rikthyer edhe shërbimi pranë këtyre zyrave të agjencisë për të gjitha problemet apo dokumentat që kanë qytetarët, por gjithmonë duke zbatuar pikat e protokollit edhe pse jemi në një zonë gjelbër. Drejtoresha e Agjencisë së Institutit të Sigurimeve në Pugradec, zonja Ariana Braullari, na bën me dije se tashmë këto dyert të kësaj agjencie janë rihapur për të ofruar shërbim, por gjithashtu do të vazhdojë edhe shërbimi online. Të gjithë qytetarët që do të paraqiten në këtë agjenci duhet të ruajnë distancën, të mos krijojnë grumbullime, si dhe të përdorin maska apo odoreza deri në një qetësim të situatës. Edhe pse Pogradeci nuk u prek nga ky virus, ende do të vijojë kontrolli apo kujdesi, pasi ende nuk mund të themi se gjithçka kaloi apo përfundoi.